Gjatë një bashkëbisedimi të zhvilluar mes kandidatit të Partisë Socialiste për kreun e bashkisë së Durrësit Vanjush Dako dhe grave biznesmene, është vënë theksi në krijimin e lehtësirave të nevojshme me qëllim mbarvajtjen dhe rritjen e rolit të gruas në biznes. Dako është zotuar se duke filluar që nga muaj shtator i këtij viti, do të ulë me 30% taksën e pronës mbi biznesin. Zotohem këtu përpara jush që do të vazhdojmë në njëjtin drejtim, do të rishikojmë taksën e pasurisë për biznesin. Pra ju premtojmë që 30% e kësaj takse të biznesit për pasurin, për ndërtesat do të reduktojmë me 30%, sepse ka që është hapësira ligjore që ne na lejon. Nga ana atyre, gratë si përmarsin ngritën shqetësimin kryesor, problemin e mungesës e kanalizimeve në zonën e plajit dhe shkozetit ku ato operojnë, dhe kanë kërkuar zgjidhje sa më të shpejt të kësaj problematike. Në përgjigje të shqetësimit të tyre, kandidati socialist Vanjush Dako ka pohuar se zgjidhja do të jetë shumë e shpejtë. Probleme infrastrukture, nëse unë do kisha probleme jam zonën e Shkozetit, dihet që është po njëjti problem në çdo 3 muaj, 3 ditë pushem vetëm për përmbysjes. Jemi duke përmirësuar të gjithë zonën që lidh Shkozetin me plazhin në kanalin kryesor për ta hapur, për ta pastruar kolektorin dhe për ta mbyllur atë për ta kthyer në një rrugë.